Pjeshtarët të sektorit të punës të brendshme në Tetov kanë realizuar sot një takim me drejtorët e shkollave filore dhe të mesme të Tetovës, ku kanë diskutuar për masat që sektori i punës të brendshme Tetov kanë dërmar për parandalimin e prishjes dhe rendit si dhe qetësisë publike në prishkolla, si dhe projektet parandaluese me karakter të sigurisë. Ahmet Kjazimin nga sektorit për veprimtari publike prang komunës së të Tetovës, nënvizoi se falë bashkëpunimit nëndër sektorial që kanë pasur me sektorin për punë të brenç me Tetovë, nuk është të regjistruar asë një prishje e rendit dhe tjetësis publike në përshkollat e Tetovës. Për sërri e kemi takimin e regut i realizim së bashku me policin, e gjithë kjo batë për me shtu sigurin në për institucionet arsimore dhe për rreth institucionet arsimore, është një bashkëpunim i shkërtyrë që është dërmjet të shkollave dhe Ministrisë të punëve të mbrëndshme, respektive sekretariatit për punë mbrëndshme dhe tofë, dhe se rezultatit të gjitha këtyre aktiviteteve që janë dëku ndërmarë dhe të gjitha këtyre bashkëpunimeve që bëha ndërmjet të institucionet dhe bashkëveprimit të ndërsektorial, kemi arritur që vitin e kaluar shkollore të mos kemi fare asë një prishje të rendit publikë në shkollat dhe përreth shkollave. Edhe si vjetë, e kemi një bashkëveprim ku do të në bashkëndjitë në bashkësit fetare që janë në veprojnë në, në, në komunët e Tavos, po ashtu edhe këshillë i rinari komunës e Tavos, kështu që tjesë së bashku të bashkëndisim aktivitetet dhe të, dhe të kemi një vitët të sigur të shkolarë. Pjesmarësit në takim janë informuar edhe me përmbajtjen dhe qëllimin e projekteve edukativo-preventive, të cilat së shpeti duhet të fillojnë në, në përshkolla në vitin e ri shkolor në këtë ko pandemie, në të cilat ata do të participojnë bashkë me policinë. Vlerësimi i përbashkët i takimit ishte se bashkëpunimi duhet të vazhdoj në drejtim të duhur pozitiv nga të dyja anët, policia dhe shkollat të angazhohen në mënyrë aktive në detektimin dhe shpërbërjen e veprimeve negative dhe devijante në shoqëri, në të cilat të mund të involvohen edhe nxënësit.